nuk kalon javë që Maqedonia të mos pranojë ndonjë donacion nga diku ushtria, policia, shëndetësia e fushat të tjera duke të mbjetojnë nga dhuratat që marin. Prema donacija od sujuz në od republikë. Donacija od strana. Për të prezentuar dhe këtë ndi. Shpërtimi i pandemi se gjeti ashtë të papërgaditur shtetin, sa që në 2020-ën e erdhen shumë aeroplan me donacione si pa isim brojtëse, testet të shpejta e respirator. E sa u rehatua me këto, nisën të prodhojnë vaksinat, por për këto Macedonia u deshtë azjazdorën, sepse vetë nuk arriti të siguroj, edhe pse parat nuk mungonin. са сија ме маде ерден га Србија. Од на целиот наш македонски народ и од името на владата, голема благодарност до братскиот, пријателски, српски народ, кој што сподели со нас во вака значени моменти, огромни значени количини на вакцина. Крај системите шнеци, спешчеше шпеш ме уштрија. И фундит еш донациони ме 7400 униформа, че Турција и да арматас дата пикриш на Рамазан. Önе чекте Рамазан ајнда герчеклештрилмеси, ülkelerimizin silahlı kuvvetleri arasındaki işbirliğinin anlamını daha da güçlendirmektedir. Për s'ka gjërave më të thjeshta, si që në maskat e pajisjet të tjera, ko më par ushtëria si dhurat mori edhe 1200 automatik më 4 dhurat nga shtetet e bashkuarat Amerikës. Pa donacione nuk kam betur asë Ministria e Brendshme. Muaj më par, Gjermania i dhuroj makina e pajisjet të tjera në vlerë totale prej 660.000 eurove. Tu ka spagjat 12 terenski vozila, Qismi i baterski lampi, mobilni termalni kameri, aparati sa proverka na dokumenti, i drugo. Vidin që lam pas nga shëbat, më përbë mori donacion me pajisje në vlerë prej 460.000 dolar. Policia ka marrë po ashtu edhe dhuratat të shumta në fushat të tjera. Para një muaj, Macedonia e Veriot nuk u gjetë në mesin e 17 vendeve antare dhe 3 vendeve adiruese që morën gjithsej 530 milion euro për luft kundër koronavirusit nga bashkimi Europian. Në shpjegimi nga qeveria, thanë se për shkakt të organizimit të shpej dhe efikas të institucionëve shtetërore, ishte siguruar sasi e madhe donacionesh në luftën kundër Covid-19, andaj nuk janë bërhargjime të madha shtetrore. Si redhoj, nuk është arritur pragu të cilin e projektoj bëheja prej 30 presjet 8 milion eurove.